Përshëndetje të dashur teleshikues, mirë se erdhët në emisionin Rudy's Cake, që po transmetohet në Gurmania Channel në Art Motion. Për sot do të përgatisim një tortë shumë speciale, me përbërës shumë të shëndetshëm. Kemi fjalën për tortën Victoria. Kjo torte, peta e saj përmban arra, përmban hurme, vez, miell dhe sheqer. Ndërsa ne sot do ta përgatisim me kremën e vanilës. Ju në shtëpitë e juaja mund ta përgatisni edhe me kremë të çokoladës, do të jetë shumë e shijshme. Fillojmë me procedurën. I kemi 300 gram të bardhët e vez. I tundim me 200 gram sheqer. Derisa të tunden të bardhët e vez, ne i coptojmë hurmet dhe arrat. Si që dhe e dini, hurmet japin shumë energji dhe kanë sheqer natyral, janë shumë të shëndetshme dhe shumë të shijshme. Në tregun tonë ka lloje të ndryshme të hurmeve, unë i kam zgjedhur këto të cilat janë pa fara. Pasi që është më lehtë që të përdoret për ëmbëlsira. I kemi 150 gram hurme dhe 100 gram arra. Arrat mund të vendosen edhe të bluara apo të grimcuara. Unë do t'i vendosi të grimcuara. Kur i merë një arrat për ëmbëlsira, ju kisha sugjeruar që gjithë mund të merë një kvalitetin më të mirë të arrave. Pasi që shumë shpesh në tregun ton ka arra të cilave ju vjen një erë shumë e rëndë dhe kanë shijen e erë. Mjellin e vendosim. Veti kemi gati. E marim shpatullën dhe ja hudhim mjellin me arra dhe me hurme. Përzijem nga dalë. E marim tepsin për pjekje. Përzijem nga dalë.
Po ndo t'i pjeki në këto format të cilat i kemi. Jo në shtëpit e juja, mund të pjekni në tepsi katrore, pastaj ta ndani në gjysë më petën. Petat i pjekim në temperatur 170 gradë për rreth më gjysë më ore. Derisa petat të pjeket, na po vazhdojmë me pregaditjen e kremës. Për kremë na duhet 1 litër qumsht të cilën do e vlojmë. Dhe do e marrim pjesën tjetër të qumshtit, këtu kemi vendosur 10 të kuqet e ves, 200 gram nga 1 litër qumsht e kemi marrur, edhe kemi vendosur rreth 250 gram miell. Do i përzijem me tel të dorës. Dhe 200 gram sheqer, gjithmonë mos harrojmë sheqerin. Kësaj recete, nëse dëshironi kremës, mund të shtoni arra, pasi që dhe peta ka arra. E përzije mirë. Derisa të na vloj qumshti dhe peca të piqet, ne kthehemi pas pak. Vazhdojmë me përgatitjen e kremës. Duhet të përzihet derisa të jetë e gatshme krema, që mos na bëjnë gromca. Unë sot e bëra me miell kremën, mirë po ju në vend të miellit mund t'i vendosni edhe një sheste, në varet se si e dëshironi, ose se çfarë keni për momentin në shtëpi. Dhe isa krema tjetë gati, edhe petat pjekët, na kthehemi pas pak, mishë të dashër. Të dashër të leshikus, peta është pjekur dhe është ftohor, po ashtu edhe krema. Kremën e kemi vendosur në këtë kiqesën, atë sa është e mjaftushme për tortën të cilën do ta pregadisim. E mbushim me kremë. E vëjmë pjesën e petës sipër. Dhe ja vendosim edhe një pjesë të kremës për sipër. Ta keni parasysh që gjithmonë krema do të jetë e ftohtë para përdorimit, në mënyrë që të mund tortja të ndalë sa më e mirë. E rafshojmë. Derisa unë të pregatis panën,
Për mbulimin e tortës, tortën po e vendosi në friz. Vazhdojmë me përgatitjen e panës për mbulimin dhe dekorimin e tortës. Rreth 300 ml pana. Gatshme. I largojmë, pastrojmë shpatullën. Marim një shpatull të pastër, marim ëmbëlsirën. E mbulojmë me panën e rrahur apo me kremën e lëngshme të pasticerisë, cilët mund t'a gjeni në për marketet tona. Marim një liter pastrim të diskur të ëmbëlsirës. Për dekor unë du t'i përdori këtoja një loj biskota është që gjendën në për dyqanet që kam produkte për pasticeri. Janë të grimcuara dhe të pjekura. Dhe si gjithmonë, në dyqanin tonë, dekori i ëmbëlsirave është me pemë sezonale. Unë sërish do të vendose drezë, portokall dhe një meringue të pembe. Ju mund t'i vendosni edhe ara, edhe hurme, varet prej dëshirës suaj. Jam ishte doashur, kjo është tortja Victoria me hurme, arra dhe me krem vanile. Nga Rudy's Cake për ju, ju vëftë mirë!
Deri në emisionin ton të radhës, mirë mbetje.